Unë i them këtij ministrit të ri që e kam në foto, djali i ri. Të pamë edhe atë ditë kur të emërovi Balluku, të pamë atë ditë kur të prezantovi para punëtorëve të, me, të ministrisë të pashme që e kishte Balluku, zëvendës kryeministre dhe ministre, u emërove. Do gabosh. Në asnjë mënyrë se do mbash përgjegjësi për parat që po i harxhoni. Ato janë parat e shqiptarëve, që po ua jepni disa kompanive të ndërtimit, të rrugëve e të ndërtimit të pallateve e të kullave që quhen. Do bëni gabimin më të madh. Sepse këtu është përhapur që janë oligarkë, si Manja e Kastrati, edhe emrin e ka Pëllumb, ai Elbas, i më falni, i Beratit, largohuni. Nuk ka dashur shqiptar oligark Shqipëria. Por ka vetëm titull. Ata nuk do kenë edhe brekë, sepse janë paratë e shqiptarëve.